Kryetaria e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka thënë se rezoluta e OKB-së për Srebrenicën është një hap i madh i pranimit të së vërtetës për mizorit serbe në Bosnjë. Haradinaj përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook ka thënë se vërteta mbetet e përgjysmuar. Pa një rezolutë e OKB-së për krimet serbe në Kosovë, pa një rezolutë të Kombeve të Bashkuara për krimet e gjenocidit në Kosovë, e vërteta dhe drejtësia për mira viktima mbeten përgjysëm. Autorët e krimit të gjenocidit, të kudo ndodhur, duhet ta marrin dënimin. Varrezat masive, masakrat, ekzekutimet e mira qytetarëve, dhunime dhe përndjekja e 1 milion shqiptarëve nga shtëpitë e tyre s'mund të ketë emër tjetër përpos gjenocid, ka thënë Haradinaj. Haradinaj ka shtuar se rezoluta e OKB-së për Srebrenicën është një hap i madh i pranimit së vërtetës. Rezoluta e OKB-së për Srebrenicën është një hap i madh i pranimit së vërtetës për mizorit serbe në Bosnjë që duhet përshëndetur. E vërteta dhe drejtësia do të jenë më të plota, atëherë kur të pranohet se edhe në Kosovë pati gjenocid, është promovuar Haradinaj.